Të enjten në destinacion. Udhëtimi ynë i radhës do të jetë sa romantik dhe nostalgjik. Shoqëruar nga lirika e vargjeve të Wilson Bloschmidt e Gens Lekës, do të udhëtojmë drejt Bërgjestës së Rrapit Çekullor Monument Natyre, por dhe të shtatë çezmave të Mojsi Golemit, që mendohet se janë mbi 600 vjeçare, edhe ato monumente kulture. Destinacion, të enjten ora 18 në Euronews Albania.